E ki baj kinja 20 analista për shembull të na. E që shkojna për emisione të pitë e drogerat. Kur as i kshalo më afru ka televizioni, je me dal një intervistë. Emisionet ndryshme po them. Domethënë tu i dhon e ki baj kinja 20 analista për shembull të na. Parafërsisht, po janë plus minus, nashta 30. Po. Na duhet me menu që veç ka thojnë këta Kosova që ashtu është. S'ka njerë më të meqëm, apo? Këta janë. Ka do që i du fort. Ama do. Kur as i kshalo më afru ka televizioni, je me dal një intervistë. Ose leje na i herë, s'ka problem. E ta kallzon edhe i veten që është i mirë ose i keq. Ama jo tash na fati Kosovës ndor tyne. Ka raste kur do analista e përkrajnë një politikan ose një parti politike, ka njerë thonë më pas përkrajnë që ky filani, mu i shumë isha një keq. Dhe më thonë kisha pritu me dalë në ashtë edhe kafe me pi. Unë mendoj Arjan që çështjet janë mix, sikur në politikë, sikur në Po, çështje ama fati i Kosovës, realiteti i Kosovës, dhe më thonë një mesazh më ia dhon këtij populli, dhe më thonë që du të me lonë dorë tyne. Shtetin Kosovar, që bëdojnë me bodo. E që shkojna për emisione të pitë e drogerat. E ta është i më dije që ka me fola. Në kafe ka njeri me bu më koni pitë e drogerat, më me folë palit dhe lemo në emision. Ta në valla për në rehin, valla për në angusin, valla i të rehin. Të rehin vallojnë. Se dikujnë e vjen shpirtin fët. Kështë të zanë ndodhin. Në herën e ka njerës të meqëm sa dush Kosova. Ka këve njerës të meqëm, valloj ka rinit të meqëm, qoftë femna meshkë që ka dush. Kitë njerës djemë të mirë, qika të mirë, asa dush që më kënashtu i një të folë një intervjist. Lene këta farë analista që i morën në qafë dhe me thonë, këndo që e përkrajnë, do analista, për të kaldojnë në qafë e marrin. Pa dalim. Ka dhe për tyne vëtëm që i du, ama e ngishtë e.